Do të shohim një mënyrë të thjeshtë që na ndihmon për të parashikuar pozicionin e numrave prim në vargun e pafundëm të numrave. Shohim këtë tabelën. Kjo tabela ka numrat 1, 2, 3, 4, 5, 6 në vazhdim dhe në drejtimin vertikal janë pjesëtuesit të cilët do pjesëtojnë këto numra. Normalisht ne për gjetur numrin prim, gjithmonë numrin e pjesëtojmë me numrat e tjerë më të vegjël se veten. Për shembull 4 ne pjesëtojmë me numrin 1, me 2, me 3 dhe me 4. Kur pjesëtohet me numrin 1 del numri plot, e pjesëtojmë me 2 del prapë plot, e pjesëtojmë me 3 nuk është i plot, edhe kur pjesëtojmë me 4 del 1. Po të vejmë në tabelë këto pjesime, shohim që krijohet diagonale me 1, e cila tregon që numri pjesëtohet me vetën e vet dhe normalisht do dalë 1. Dhe në pjesën e sipërme të diagonales është pjesa që ne na intereson, ne shohim që shumë numra kanë numra të plot dhe këto numra nuk janë prim, por numrat të cilët kanë vetëm numra me presje dhjetore, ato janë numra prim. Kemi 1 metër, kemi 3 metër, kemi 17, të cilët si shihet nuk kanë asnjë numër të plot kur pjesëtohen me të gjitha numrat me vetë së veten. Po ta transformojmë këtë tabelë në një formë tjetër, ku të gjitha numrat e plot t'i vendosim në një katror të kuq dhe numrat me presje dhjetore t'i lëmë me katrora të bardhë. Shohim këtë tabelën. Shohim gjithmonë vijen diagonale dhe përveç kësaj vije, shohim dhe vijet e tjera që zgjaten gjithmonë në gjysmën e largësisë me njëra tjetrën. Gjithmonë në këtë drejtim deri kur shkojnë në drejtimin horizontal. Kur vijet afrohen shumë, ato krijojnë një strukturë simetrike, nga e cila ne mund nxjerrim disa informacione që na tregojnë për pozicionet e numrave prim. Për shembull, ne shohim 12-ën, e cila është një numër antiprim. Pastaj në çdo 6 numra ne shohim që ky rregulli përsëritet dhe kemi 2 numra në seri të plot, që tek 18, po ashtu ke 24, e cili është një tjetër numër antiprim. Pastaj 30, 36, domethënë në çdo 6 numra. Në çdo 6 numra ne kemi këtë kolonën. Por po të vëmë re, te kjo tabelë shihet që kjo kolona shoqërohet gjithmonë me 2 diagonale në të dy anët, me 3 numra të plot, aq sa që është dhe vetë kolona. Domethënë çdo kjo kolonë ka 3 numra të plot në radhë, po ashtu ka edhe 3 numra të plot në diagonale. Kjo kolona e vogël ka 2 numra të plot në dy anët, kolona e madhe ka 3, e kështu me radhë gjithmonë, çdo kolonë ka ato 2 diagonale në dy anët. Domethënë numri 12 ka ato 3 numra të plot në dy anët dhe vëmë re që te kjo strukturë zakonisht në shumicën e rasteve, domethënë në krah të 12-s, të kemi në shumicën e rasteve një numër prim. Dhe në fund të diagonaleve, të kemi gjithashtu një numër prim. Ky rregull, domethënë këto janë zonat ku ne mund të kemi një numër prim. Ne po të marrim për shembull një numër tjetër, gjysmë antiprimi, themi, edhe shohim që këtu përsëri nuk e kemi në këtë rast primin në këtë pikë këtu, as në pikën tjetër. Por kemi prime në krahët e 18-s. Shkojmë te numri antiprim 24, shohim që kemi një prim 23, pozicionin e parashikuar. Numri 24 ka 3 numra në radhë të plot, po ashtu do ketë 2 diagonale me nga 3 numra. Dhe në fund të diagonales parashikohet do kemi numër prim, po ashtu dhe në ana tjetër 29 është një numër prim. Këtu nuk kemi numër prim, pasi kemi numrin 5, pjesa zakonisht të prish këtë rregull, edhe 7. Megjithatë pozicionet e parashikuara janë këto, ku mund gjejmë numër prim. Gjithmonë primet janë në këto lloj pozicionesh. Sipas skemës, ne shohim që pozicioni i mundshëm është ky për prim,
është 35, por nuk këtë rast pesa prapë kuish këtë numër. Kemi në fund të diagonaleve, kemi 31 numër prim, kemi dhe 21 numër prim. Gjithmonë primet janë në këto pozicionet parashikuara nga tabela. Po shkojmë ke numri antiprim tjetër, numri 60. Shohim strukturën që e cila është strukturë e madhe, është me 5 shifra në këtë rast, të vazhduar. Edhe diagonalet janë po me 5 shifra. Dhe pozicionet e numrave prim janë këto, të parashikuar. Dhe normalisht 60 i person kushit të 4 vendet e parashikuara të kenë numër prim. Po shkrim ke numri 120, numri tjetër antiprim. Të shohim të dy vendet janë të lira për numër prim. 127, 113 janë numër prim. Nuk mund të ketë një numër prim të këtij pozicioni, por primet gjithmonë parashikohet dhe janë në këto pozicionet këtu. Pavarësisht se jo gjithmonë, por vendet të mundshme për prim janë këto, në lidhje gjithmonë me numrin antiprim. Ne marrim numrin 130, këtu nuk kemi prim, këtu kemi prim, dhe këtu kemi prim. Po ashtu këtu. Domethënë, në 4 pozicione, 3 pozicione janë me numër prim. Të gjithë primet pra kanë një pozicion të caktuar ku mund të gjenden. Gjithmonë sipas simetrisë që shohim në këtë tabelë.